I Po fare si shqiptar thot, unë po duhet me pat pak respekt për Kosovën. Kam normal, të mirë, e si fsharë aty. Për njerëz të mirë kam respekt. I am from Romania. Okay, nice to meet you, Rofshkarin. Plasikari, si from Romania. Plasiko kari, kurva Romania. E kanë gjuaj atë shi. Hi. Oh, a mërti, si duken? Ha? Nargo. E, Ha, tash i do shkoj të bëj shurrën, maj me muhabet, ta, maj me muhabet, mos ta çaj kari. Këtë maj me muhabet. Çunat. Maj se si sa ka shku shufra. Mirë, mirë, bo, mos e qa shumë. Shana ka kap mesi ja qifsha e rotë mbjell. Iga, hajt. E maj qik me muhabet. A se lloj muhabeti? Iku idioti. Do dalë kur vje ky. Çuna, kush i gjun 500 pikë do dalë me fytyrë. Po ku keni ju harova unë? Me pas gjuni fire, kjo mo. Inshallah i marrin telefonin. Inshallah i marrin telefonin. Pas ke majt kari me muhabet. Po ti pse s'fol mi kare? Po fola! Ta fole. O janë njerëz o i kur, pas e më. O pas ka Fola, gjellë, po flisja. pas ka E gjellë. kishe 1.3, tash e ke 1.5. Ik se qiva rap, kishe 1.6, ik qip sharraca. Ik se qiva rap në pjellë, kara kur. Vare karse, kishe 1.3 qip sharrap pjellë. Po kishe 100 vetë qip sharracën. Zjere pra të bëllën pjellin. A më shaj ti rëp qimja? Ha? Dhe i tha sa të Ha? Dhe i tha sa të jere pare. Ha? S'me më tha më Gojorsja. A ka qa kajmë, por del vetëm me foto, na ka rrujt kari. Pjellin interesante gja. Shalla ja marrin telefonin. Ja si kaj, blet jetën në qif sharë, bris. Dhe ma marru që kokën e kaj, ndjek 500 vet, 40 ndjekin qif sharë. E, pas ka gjellët u obish. A të mërë kari herë. Me dërgoni thot 600 coin se ka thonë me dal me fytyrë. Pa rap qima djetë një trans një pjedhë rap. Morë si. Ha? Morë si. Taksi. Ah, por pjedhë ropshja. E, o amico, come ta, look this is eating this So, gazpacho. is okay, give me two like this, two. Two? Yes. ¿Me quieren mirar el menú mejor? Menú. Más barato. Just no chicken, no pork. No, este de tomato. Soup de No, tomato. okay, give me two. Two? Two, yes. Thank you. Qia e robë më pjedha shoku që është aty për burë. Ha? Banjën e kisha atje, më ke pokrat. Do të 600 coins, ha? Ta qifsha racën, ti qifsha rrëp. Unë i policinë, po qa rrëp qimë. Si e puni policinë rrëpqimi. Po ty qifsha, ty dhash cigare, pse ja punë policinë ati, më qifsha motrën. Që si ja po policinë, rëpshimi. Po ja qiva, i ka zonë venin që ne, ku di unë që thot. Ha? E mu Unë ja qi motrën ati, ja qi racën, se unë i dhash duhan. Jo më që me mu. Shka punë me mu këj karë. S'ka punë me mua se ja qiva racën. Ku je Aleksa, qifsha rëp jashtë. Trans, pjellë rëpsh. Qifsha motrën. Ashtë e ftohtë, thot me domate, nuk është e mirë, po vari më kajnë në mora. Qa shirë pjellë, tha gjellë. E vdisha. Po qa të ishit hangër shumë me si ishit të hangër. Si e po policinë e qërë pëqi. Dhe si të ishit, unë thash më sardhën për mu nga qifsha rëp. E ngrohtë edhe pa thjesht supë domate, shumë e mirë është. Kam nevojë për gjellë, o bi, se marova. Ato një gjellë. Ha shoku se po na des për buka, ha groshi shkon në Shqipëri s'ha kari. Kemi ikë Shqipëri sot, ta ka bo zoti rrisk. Ha, a të pëlqej, për sa ti do vish? Herë si të këtë vish duhe eskort, unë duhe një pjetë një si që ato. Si që ke ti? Që ja rëp në pjetë, ti se ku i ke punë varikari në Shqipëri. Mirë i ke. Haj. Sa e bukur që jeni, po më shoh fytyrën. Baje dajnë të drejta audienca, mos marrë borë, po ja kam qirë. I e shok sa ndaj. Are qifsha motrën, qa bonë qifsha rëp. Fshar rracën, që e tjera me dorë? Shkër dhe fsharët në bjedh. Kush të merr ty thot mu martu, ha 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 kërkush. Plasi kare mu, për ka për kurva si puna ju Shqipërie, për rëpqime femna shqiptare, ku më ha kaj mu për femna shqiptare. Se më ha koka kare i diq. As unë se kam nej objektiv me se s'ba ma mor femnën shqiptare. Se e ti qarë lavirësh janë, materialiste janë. O të mojnë se ke famë, o të mojnë se ke lek, o të mojnë se je karmal ose je i bukur, një interes do a kenë ata, e ke të sigurt. Po më ha kari mu fort. Qa karash.